është kremtuar dje, Fjetja e he Hyjlindëses Tërëshenjtë Virgjëre Shësmari, një festë e rëndësishme kjo në kalendarin kristian. Në respektim të gjitha masave dhe rregullave anticovid, besimtarët e krishterë kanë festuar dje Fjetjen e Hyjlindëses Tërëshenjtë Virgjëre Shësmari. Në manastirin e Shënvlashit në Durrës janë zhvilluar gjatë mbrëmjes së djeshme dhe mëngjesit të sotëm rritet fetare të kësaj feste, ndonse me një numër të reduktuar besimtarësh të pajisur me maska dhe konform të gjitha masave anti-Covid, edhe këtë vit besimtarët e kanë kujtuar këtë ditë. Atë Spiro Kostoli, me anë të një postimi në rrjetin e tij zyrtar në Facebook, të cilin e ka shoqëruar edhe me një video nga disa prej momenteve të riteve fetare të kësaj feste, ka uruar gjithë besimtarët. Gëzuar të premten e fjetjes Hyjlindëses Tërëshenjtë dhe gjithmonë Virgjëre Shësmari, nga manastiri i Shënvlashit, shkruan atë Spiro Kostoli. Kjo fest që quhet dhe Pashka e Verës na mbush me optimizëm, kurajo, siguri dhe gëzim. Optimizëm dhe kurajo në këto kohë dëshpërimi e vuajtjesh, siguri dhe gëzim, se ajo që ndron pranë birit të saj, duke na treguar se njeriu ka si destinacion qiellin dhe jetën me Perëndin. Gëzuar të gjithë atyre që festojnë emrin sot, shkruan Kostoli. Ndonse në një situatë të pazakontë për shkak të pandemisë globale të COVID-19, besimtarët ortodoks kanë kujtuar këtë ditë si shumë festa të tjera që përkojnë fatkeqësisht me këtë situatë.